Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahun e madhuar e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Nëse lavdat dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët dhe gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, Allahu Gjallahu Ala në Kur'an, si kur që e kemë përmendur, krahasim e mësën gjërat të cilat në udhëzojnë, në drejtojnë jetën e kësaj bote. Allahu Gjallahu Ala në përkujtën e për shumë të tjera të cilat në ndoshta i dim, por si njerëz habitemi, gabojmë dhe kemë nëjë për përkujtim. Andaj Allahu Gjallahu Ala në një ajet në sunë el-Maida, thotë kulla jestu il-khabithu wa tajjib. Kjo është një rregull jetësor i cili përfshin në vetën e tij me vërtet shumë mësime të ndryshme nga aspekte të ndryshme të jetës tonë. Allahu thotë: "Thuaj o Muhammed, drejtoj njerëzve umetit tënd, drejtoj njerëzve në përgjithësi se nuk mund të jetë kurrë barabart dhe e njëjtë e keqja dhe e dyta." Nuk mund tjetë e barabar dhe njetë me atë që është e pasër dhe atë që është e mirë. Një njetë një kësaj bote, jo rëllë herë e shojmë të kundërtën. Jo që njerës e barazojnë të keqin me të mirën dhe barazojnë të ndytën me të pasërtën, por ndodhë që dhe të favorizohet edhe të hjeshohet edhe të zbukurohet e keqja dhe të duket si e mirë dhe edhe joshse dhe e dobishme, ndërsa e mira tjetë e kundërt. Nëse Allahu Gjallahu Ala në mësën të kundërtën, nuk mund tjenë barabart akor ato. Edhe pse tek njerëzit nga njere ndryshojnë masët e vlerësimit, edhe pse tek njerëzit ndryshojnë nga njere pozicionet e të mirës dhe të keqës, por aje që është më rëndësi është se gjithmon do të delë shesh aje që ka qenë mirë edhe aje që ka qenë e keqe. Andaj e keqja në këtë ajet, ajo që është e keqja, ajo që është e dëmshme, ma dje dhe ajo që është e ndytë, përfshin gjdo fjallë, gjdo vepër, gjdo gjë, e cila nuk është në pëlqim me kënaqësinë e Allahut të Madhëruar, nuk është në pëlqim me natyrshmërinë e pastër të njerëzve, nuk është në pëlqim me logjikën dhe arsyen e shëndosh. Gjitha jo është e keqe. Prandaj, mëzbesimi dhe muhimi Allahot është i keqe. Të shëqyruarit ati në doker në adhurim është i keqe. Gënjështra është e keqe. Alkoholi është i keqe. Amoraliteti, zinaja, punë të ndytat, pistat, ndryshme janë të këqia. Nuk mund t'jenë këto të njëta si kurse besimi i pasër në Allahon. Së më të barazon këto. Si kurse sinceriteti dhe vërtetësia, ndërshmëria dhe korreksia, turpi e kështu më radhë. Madje, këtu djetarë kam përfshirë se nuk mund të jetë i barabartë kur fitimi halal i fituar si duhet me fitimin haram i fituar në mënyra të ndryshme të ndyta dhe të ndaluar. Prandaj, qëfar në nënkupton kjo që nuk janë të barabarta? Në nënkupton të nërodhët se nuk janë të barabarta fillim as në përmbajtën e tyre. Për shembull, nëse vendosim para vetes tonë gënjeshtrën, mashtrimin, edhe sinqeritetin dhe vërtetësinë, veç emrat e tyre kur ti përmendesh dallojnë, apo dallon nga emërtimi dallon. Kjo tingëllon shumë keq gënjeshtra, tingëllimin e ka të keqe. Namin e ka të keq. Ndërso vërtetësia tinglimin e ka të mirë. Andaj fillojnë dallime që nga shprehjet e tyre. Mos flasim nga përmbajtja e tyre. Pastaj gjithashtu nuk mund të barazohet jeta e atij i cili jeton me vërtetësi, me sinqeritet, jeta e atij i cili ka kaluar me halal, nuk mund absolutisht të barazohet me jetën e atij i cili e ka kaluar në të kundërt në kësaj. Prandaj Allahu xhallahu ala thotë se përkundër që e keqja mund të jetë me bollëk,
Dhe të këshit mund tjetë shumë ma tepër. Mos ju mashtron juve bolluku i të keqës. Mos ju mashtron juve shkëlqimi i të keqës. Mos ju mashtron juve joshja të keqës. Nga se të kallahu sënë barabarta kja dhe aja. Andaj Allahu Xhelalu ala në surën Fussilat çka thot? Wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a. Mund të jetë barabartë tek Allahu edhe ai që bën mirë dhe ai që bën keq. S'mund të jetë barabartë. Është në këtë dunja njerëz i barazojnë, madje sikur të thash e favorizojnë të keqin. Por e rëndësishme është tek Allahu nuk mund të jetë barabartë. Nuk mund të jetë barabartë lumturia e atij njeriu i cili e kërkon me haram, e kërkon me punë të këqija, edhe lumturia që e arrin ai që e kërkon me në nështrim dhe Allahot, besim dhe i ti për ullja, pun të mire, kështu më rrëtë. Së mund të jenë kështu apër? Nuk mund të ndihë njëjtë si kurse aji cili i bën mirë njerëzve edhe si kurse aji që i bën kesh njerëzve. Së mund të ndihë njëjtë. Nuk mund të ndihë njëjtë si kurse aji që është bujarë dhe dëlirë si kurse aji që është kopratë. Si, së mund të ndihë, nuk është e mundshme. Në kjo regull që Allah Gjellera ka vendosë në mes një krisat të ti. Së mund të barazon këta kur. Pra ndaj ku është jeta, ku është knatësia, ku është përjetimi i ati cili i është përurë Allah Gjellera Vala, e ka prish gjumin për Zotin, ka lën dhe ka hi e gëndon nga shumë gjatë të kësoj bote përjetë Allahot. Ku është jeta akti me jetë në ati cili është i shfenuar, nuk le gjë pa bë, qka do që i vjen në mendje dhe i vjen mundësia e bën, ka dalin madhë. A nësi ku është të thonë djetarët, ku është dalimi, ose ku është, për të mund, krahësimi, ku është e mundshme të krahësot, knatësia ati një që e kërkan me epsh, e kërkan me ndaluarën, me knatësin e ati që e ka kërkuar me përullin dhe Allah Gjellewala, e në barabartë, a mund tjetë e barabartë knatësia e ati që po e kërkan me alkohale, me zina, me knatësin e ati që po e kërkan me sejgjde, me rukue, me namaz, së mund tjetë barabartë, a kur? Wale hu a gjepe ke kethretul khabith. Edhe pse ty ka njerët mahnit pak, a i shkëlqimi, a jo joshja, a jo knatësia jashtë me të keqës, të mashtron nga njerët. Por kur mos o abit? Së mund t'in kur barabarta? Absolutisht. Ndaj të nëllëzën, mirësia që Allah në ka japë, qëtësia shpirtore që Allah në ka dhenë, knatësia që e përjetojmë me përmendë Allah në Gjellewale është largë, madhje është e pakrahasushme, ma atë që ka dykush synon me arrit me rukte e sëndaluarës me rukte pasimit e epshte kështë më radhë. Në Allah këtë epë këtë regull, fillimisht i qetësën dhe i siguran rëmë të ti, që ti e në stabil në atë që Allah i ka udhëzuar nga njëra anë, gjithashtot kjo i epë një lejtë kënari e besimtarit, që të ndijet kënar ma dhurim e jo i kompleksuar, nga se sot fatkecisht, më krenar pëndijet i pa turpshme se i turpshme. A i turpshme po turpnohen nga turpi ti. Ndëse i pa turpshme pëndijet krenar me pa turpsin e ti. Fatkecisht. Sot njerëzit kanë marë guximin të krenohen me punët e ndyta, punët e këqija. Krenohen me drogën, krenohen me alkoholin, ndërsa ata që janë të pasër të ndershëm, disi pëndirë inferior të kompleksuar nga namazi i tyre, nga dhikri i tyre, nga uzimi i tyre. Allah dhëtë, s'kanë barazon këtu, absolutisht. Në asgjë, ma djasë në kënari, ma djasë një përjetim të këndshme e kështu më ratë. Pra ndaj duhet gjithë mund t'jemi të daluar. Në gjitha aspekt, nga se Allah këto dyja i ka bërë për jetësisht të daluara, për jetësisht të ndara, për jetësisht do të të kondër të njëra me tjetër. E dyta që e marrim nga kjo është se Allahu Xhallahu Ala kur thot nuk barazon këto dyja. A thu vall ku fillon të shfaqet pa barazia mes të mirës dhe të keqes? Ku fillon të shfaqet? Zakonisht fillon të shfaqet në përfundimin e procesit. Në fillim njerëzit duket mirë, për shembull ai që vjedh apo i duket mirë pa kutut apo çaj bona. Kërës, kërës të më zoni, sa në së bo. I do këtë mirë fillim. Ose aj që bënë fatkecisht punë pa moral shmo, ose hile, ose mashtime. Në fillim i do këtë mirë. Ma di i do këtë jurëse, tërhetëse. Nuk mund të, kjo është sprofi, Allah Gjallahu Ala.
i spravon rapta ti që në fillim i keqe diku i duket e shesh me ambër i duket. Në fillim. E ku fillojnë të shfaqen pa barazit e dalimet? Zakonisht në fund. Në fund. Përndaj Allahu na mëson që mos të shikojmë në shkëlqimin e gjërave. Mos të shikojmë dhe mos të na merë gjendja momentale. Momenti. Por shikojmë në përfundimin. Po, unë tash po e bëj këtë për çka nesër. Çka nesër në familjen time, çka nesër në fëmijët e mi, çka nesër me nderin tim, çka nesër me fytyrën time, me autoritetin tim, por çka nesër për Allahut, çka? Andaj edhe dietarët këtu kanë një shembull shumë interesant duke thënë se kur lindin fëmijët në ditët e para, po, a janë të barabartë me vetë? Mund të lindin për 20 foshnje, 30, ndoshta lindin buot me mira foshnje. Në lindin e tyne, a janë të barabart? Janë të barabart. Prit veç do vjetë, shë dalema përë. Kjo del djetar, kjo del bujar, kjo del i mirë, kjo del kriminel, kjo del vrasës. Kur e mërë vesh, për të barabart kënë? Po, se mërë vesh në fillim, se që shëtë është sprova. Veç pak sa të rritën, e shë se sa është dalime së tyne. Pra ndaj, nga njerë e njerës të mëdhaj, për shamë të djetarët, e mëdhaj njerës që kam posë dikën të manë këtë jetë, ndodhë që të ketë mos pajtim të djetarët rreth datës e lindjes. Nuk i djetë lindja a ka lindë, veçanisht për para, për shambull, ku nuk ka pasë edhe mënyra dhe tëtë efikase për regjistrime e kështu më ratë, nuk ka lindë këtë vetë ose në këtë vetë. Pse? Pse kur ka lindë si rëndomë, që qdo kurse dhe, kohën e ka interesu kur ka lindaj. Mirë, pa ka mundë si mos t'i djetë vdekja, e pa mundë shmashtë, jo me vite, po me dite, me qaste, me momente, nga se nuk ka vdekë si kurse ka lindë. Andaj shumë njerës lindin të barabartë, mi po vdesin, me dalimet mlajme me zvete, dalan kjo që kur ka vdekë, njerës të kanë di mungjes në ti, njerës po i prekin rezultatët dhe frytë e punës e ti, ndërsa dalan nga ai shumë cili kur ka vdekë, njerës të në rahatu për ti, apëm. Kështu qërë që shkoj se në ka pëshu për zote, për zullumi ti, për të këqieve ti, e kështu mërë. A dalojnë? Andaj ata kanë ardhë barabar në këtë botë për kanë dalë, shumë pa barabar për kësaj botë, apëm. Dhe kjo është aje që Zotin e mësën që se, mos shikon në gjendje momentale, mos shikon në fatën e parë, mos shikon në shkëlqimin e parë, por prit pak, shikoj e përfundimin, kum qënë kjo, qëfar ndodhë me këtët, ku dë shpije kjo, e shë e pastaj. E shumë njerës në ngutën, marrin veprimet të ngushme në fillim, duke mos shikuar pasojat, e veprimet në të ardhme. Për këtë arsye dhe shpeshere, djetarët, kur kanë paralimrua për një të keqe, shumë njerës ignorant nuk janë bindë ma të paralimrim. Por pastaj, kur vetë e kanë përjetuar të zitë asaj të keqe, ju ka ronë menë qëfar i kanë qëlluar njerës të meqim, qëfar i kanë qëlluar njerës ma të vjetër e kështë më rrallat. Andaj, të shikojmë në përfundimin e gjërave, në rezultatin finale atje, që atje këshurë, gjithmonë, gjithë punë, kërë të me punë, këshurë atje, në fundë, qështë i delë hesabë i kësaj punë. Mos të marëson shkëllqimi gjëra, mos të marëson zbukuria, nëse realisht kjo botër qështot është zbukuruese, e qëta në brendin e saj, din me qenë shumë e shëmtuar dhe shumë e dhimshme. E treta që mund të nëzirim nga kjo është, aja që e përmenda me herët, nuk barazohet kur, as të Allahu, as në bereqet, as në shije, as në mirësinë, as në asë nuk barazohet. Fitimi ati që ka fitu me djerës, fitimi ati që ka fitu me halal, fitimi ati që ka fitu me ndërshmëri, me fitimi ati që ka fitu që ish, me hile, me mashtrim, me keqëpërim, kur s'barazohet këtu. Walau ajebe ke kethërtur khabit, edhe pësë kjo e ka bu me bëllëk, shumë ka bu, kjo ba pak, po kur mos mashtron dy kjo, absolutisht, nga se kanë dëllimet në lajë me zveti. Qëfar të Sufjan e Theu, rahimullah, thot, talabul halal min amelil ebtal. Sufjan e Theuri ka thënë, kërkimi i halalit është punë e burrav, së ne bëmë të gjithë kush. Nëse me koni ndershëm, do të bëgi burë me koni, me koni gudzim shumë, me i thonë ka njere bëllëkut zdu. To nuk mune bënë të lifanjeri këtë punë, dhe. Dhe me qenë bëgi gudzim shumë, me i thonë zdu me bo këtë. Ja, këtë refuzaj, këtë nuk e pranaj. Do të bëgi burëni.
Nëse njerëz të ligë që s'kanë burni sa duhet, bëjnë kabull të lifar, andaj thonë kabullgji. Qa pëse bënë kabullgji s'ka? Qka të tivjen për dura e bënë kabulla, për fatë këtësirt? I për kjo nuk ka cilësi e burave, nuk ka cilësi e trimave, nuk ka cilësi e njerë të gudzim shumë. Gudzim dhe të një është sanë mi thonë të keqës ju. Përshka këse fatë këtësirt ka fillu me në rëthupit të nonëve. E mi thonë i fitimi që bajegi mund të jetë i majmë, ja. Pëse nuk është me ndërshmëri, nuk është me korreksi, kjo bajegi është një farë trimnija, një farë gudzimja. Andaj, nuk mund barazohet kur në burnije, në trimnije, në morale. Nuk mund barazohet ai që i thotë ju, një fitimi që mund të jetë i këjshëm dhe i majmë, e si kursa i cili, s'ka fuqia, e din që është e keqe, po si del zoni, s'ka takat me thonë një opëtën, s'ka takat me i qurë durët me eshtu jopëtën, për di java, ta sënë barazohet të kalau gjallë uala, asë në këtë botë, e asë në botën tjetër. Dhe nga kuptimet gjithashtu të fundit të këtij ajeti, që Allah thot, la yastawi al-khabithu wa at-tayyib. Nuk janë barabarta, nuk është e njëjtë, s'mund të jetë e njëjtë. E keqja dhe e mira, Allahu thot, wa law a'jabaka kathratu al-khabith. Nuk janë të barabarta keqja dhe e mira, pse ty mund me të josh, mund të më të provoku, mund të më të mashtru, bolloku i së keqës. Çka nuk kupton kjo? Allahu na thot se jo gjithmonë aty ku ka shumë është mirë. Jo gjithmonë aty ku ka kallavllak është e vërteta. Jo gjithmonë, apo? Prandaj vlerësimi i punëve të mira dhe gjithashtu njëja punë të këqija bëhet në baza tjera, jo në bazë të pakicës edhe shumicës, jo në bazë të bukurisë edhe jo bukurisë, jo në bazë të shijes dhe pashijes, nga se mund me gabu shpesh herë. Pamja jashtë mund shpesh me të mashtru. Apo por shikon në thellësinë e gjërave. Andaj kriteri i vlerësimit të gjërave nuk bëhet me epsh njerit, nuk bëhet me shije, por ja bëhet në bazë të parimeve të caktuara. Andaj kush na mëson neve çka është keq, çka është mirë? Na mëson besimi në Allah xhalla wala. Allah xhalla wala ela ya'lamu man khalaq. Esi nuk e din ai që ka krijuar. Nëse ai nuk e din çka është mirë e keq, kush ka më ditë mësina? Andaj ai që mës mirë e din çka është mirë, çka është keq, është kush? Është Allahu xhalla wala. Ai e din çka është udhëzimi dhe çka është devijimi. Ai e din çka është e dobishme dhe çka është e dëmshme. Ai e din çka është e frytshme dhe çka nuk është e frytshme. Ai e din. Prandaj ne duhet që ta ndërtojmë kuptimin ton dhe aftësinë ton për të ndarë gjërat mes asaj që është e mirë dhe keqe në bazë të mësimeve të shpalljes, fjalës së Allahut, fjalës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ato që besimin në Allah na i ka mësuar. E ju që të jetë kriterë për vlerësimin e gjërave kush? Nga njëre thash bukuria e diçkafit, ose joshja e ndonjë gjej, ose nështë ka njëre dhe shumitës e njerëzve tonë që thëtë përshkojnë Allah, me pas diçka njerëz, mund me konë që po ka keqë dhe kejtë njerëz që të shkojnë, mund me konë. Prandaj, njëre Omeri radiallahu ta'ala anhu ka dalë në tregë, edhe e ka pëndëgjën njëri ka bëndua. Po për e bën një doa të qëtëshme që Omeri së mësume një kësi doaja. Ka thonë, o Zot, më bën nga ropët e tu të pakët, ata që jënë pak. Omeri ka kapë kënë ti, qa kjo doa? Qëfar doaja është kështë? Që ishme të bu pia të në që jënë pak? Ka thonë a njëri, po bëj doa që ishë ka thonë Zotë në Kuran, o kalilun min ibadi e shekur, pak për ropët të latë jënë falenderuës. Sënë që se shikon global, a ma shumë janë ata që Allah në falenderojnë, apo ata që nuk e falenderojnë? A ka ma shumë të atil që e prishin gjumin marë më falë për Allah, apo ma shumë të atil që kanë medjet të rëkun, ku ka ma shumë? Ja, gjithmon ma pak janë ata që falenderojnë, ma pak janë ata, andaj qëtat, për qëtat pak të pëllutna. Kër e ka kuptu e meri këtë, ka thonë, së panë shumë, këne më desin e medjet, ka thonë krejtë, mësundu, që ka veqon e medjet a kërkushin. Që asë të se pasat dita, më ka ikë që këmësim. Ndaj, njerë nuk duhet me shiku nga njerë në kuptimin asoj se kretë njerës po e bojnë, të gjithë po shkojnë, të gjithë e ka... Mund tjetë që jenë gabim. Ndaj, time të kujdeshëm në vlerësim në gjërave, në njohin e tyne, nga se e mira dhe e keqe nuk përcaktohen me ato që zakonisht njerës të përcaktohen, por përcaktohen me vlerësime dhe kriterë tjera, e që për neve ato janë kriterë të besimit tonë në Allahun xhalla xhelaluhu. Pra nuk janë të barabarta,
as veprat, as fjallet, por as njerëzit e mirë me njerëzit e këqi. Allah në mundësot që fjallet të nga tjenë të mira, edhe Allah në mundësot që veprat të nga tjenë të mira, Allah në elos që fitimi jonë të jetë halal dhe i mirë, dhe gjithar shpenzimi i pasuris të jetë halal dhe i mirë, dhe Allah në bëf nga njerëzit e mirë në dunja, dhe në bëf nga faqëbardhët ditë në gjykimit. Allah e shpërbleft me kaqë për i dofën, wa sallallahu ala Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.